Mirë do të jemi tashmë në hapësirën e intervistës për të folur në lidhje me marrëveshjet e shtetit tonë me shtetin fqinjë të Italisë, por po ashtu edhe situata aktuale politike atje, sigurisht edhe ngjarjet e fundit me tragjedinë e emigrantëve, do të jenë në fokus të intervistës me gazetaren tonë Alba Kepi. Alba, të përshëndes. Përshëndetje nga Roma. Ndërkohë, ditën e sotme në fakt është bërë e ditur edhe një marrëveshje që pritet në fakt të miratohet sa i përket legislaturës së re italiane për njohjen e pensioneve të emigrantëve, kështu është shprehur në fakt kryetaria e kuvendit Lindita Nikola. Deri ku jemi në fakt në këtë pikë? Praktikisht me ndryshimin e legislaturës, pra me zgjedhjet e parakohshme të 25 shtatorit dhe marrën në fuqi të një qeverie të re të Giorgia Meloni dhe rrëzimit pra të qeverisë së Mario Draghit, gjithçka kishte mbetur në standby. Marrëveshja e aprovuar në legislaturën e shkuar, pra një fond special i njohur nga Parlamenti italian në buxhetin e 3 viteve të ardhshme, pra 2022 deri në 2024, i cili do të mbulonte shpenzimet financiare për të bërë të mundur aktivizimin e të drejtës së njohjes së pensioneve për atë viteve të punës mes emigrantëve shqiptarë që jetojnë në Itali dhe që kanë punuar dhe në Shqipëri dhe anasirtas dhe përqytetarët italian, pra gjithçka kishte mbetur në pezull. Faktikisht deri më sot me këtë qeveri të re nuk kemi pasur asnjë lloj informacioni se ç'do të ndodhte me këtë marrëveshje të nënshkruar, siç thash, në legjislaturën e shkuar. Ardha e vizita zyrtare që kryetaria e kuvendit të Shqipërisë ka zhvilluar këto dy ditë në Rom, në një farë mënyrë dhanë një përgjigje për shumë emigrantëve të cilët prisnin se ç'po ndodhte. Në mikrofonin e Radio Televizion Ora dhe oranews, kryetaria e kuvendit shqiptar u shpreh se ka biseduar si me kryetaren e dhomës deputetëve të Parlamentit Italian, zotin Fontana, ashtu dhe me kryetaren e dhomës së Senatit të Parlamentit Italian, Ignazio La Russa, pikërisht për të diskutuar se ç'do të bëhet pra me këtë marrëveshje e cila është në shkruar në atë si thua shpragun teorik të saj, por na ende nuk ka një zbardhje të pikave të kësaj marrëveshje dhe aktivizimit të saj. Zonja Nikola u shpreh se ka një vullnet të mirë të dyja krave, si të qeverisë shqiptare ashtu të qeverisë italiane, për ta finalizuar në shkrimin e kësaj marrëveshje. Por me gjitha të gjithka mbetet në fjalë të përgjithshme dhe asgjë konkrete. Ka diçka konkrete, Alba, ka diçka në përparim, pasi gjithmonë është komentuar në fakt marrëveshja, njohja e pensioneve etj., por gjithmonë kemi mbetur pikën zero. Pikërisht, nga ana praktike konkrete nuk kemi asnjë hap përpara, por shoh një hap pozitiv për vetë faktin se është hera e parë që autoritetet e qeverisë shqiptare vinë në Romë dhe legislaturës shqiptare, faktikisht, pasi kemi kreun e kuvendit popullor shqiptar, pra janë shtajo e cila për herë të parë ka prej këtë temë në këtë legislaturë të re. Dhe ky është hapi pozitiv, pra në një farë mënyre është hapur rruga për të nisur dhe më tej dhe për të konkretizuar këtë ato që ka presin dhe mira emigrant. Pra që kjo marveshje e aprovuar me një fond special, kjo marveshje cila për shumë herë janë bajtur konferenca shtypi, si nga ana e qeverisë shqiptare, ashtu dhe nga ana autoritetet italiane, se jemi në një fazë drejt përfundimit të kësaj marrëveshje, tashmë kemi dhe një zë më shumë, pasi është kreu i kuvendit, pra zonja Nikoli, cilë është numri 2 i shtetit shqiptar, që një farë mënyrë dhe ajo ka deklaruar se e ka prekur, e ka cekur këtë temë, si në dhomën e deputetëve, ashtu në dhomën e senatit, dhe se ka një vullnet të mirë. Mbetem me pra gjithmonë në shpresën se vullneti është, por deri sa të kemi një gjë konkrete, ende nuk po e shohim. Ndërkohë, Alba, çfarë përfitojnë emigrantët shqiptarë nëse kjo marrëveshje miratohet? E para është fakti se përfitojnë të drejtën e tyre për të dalë në pension në një moshë si që parashikon legislatura italiane, pra ligji italian, kushtetuta italiane. Pasi fakti se nuk i njiheshin vitet e pensionit, vitet e punës që ata kanë punuar në Shqipëri, bënte që shumë emigrant shqiptar të punonin dhe 70 vjeç dhe mbi moshën 66-67 vjeç sa i përcakton kushtetuta, pra
vazhdonin të punonin edhe një moshë akoma më të madhe pikërisht për të kryer sa më shumë vite dhe për të hyrë në atë të drejtën e njëse pensioneve. Duke pasur një marrëveshje të tillë, shqiptarëve, emigrantëve shqiptar i llogariten dhe vitet e pensionit që kanë punuar në Shqipëri, dhe gjë që bën që ata të dalin në pension pra ashtu siç e përcakton pra dhe ligji italian. Në farë mënyre evitohen jo vetëm të pritjet e gjata apo punësimi edhe në një moshë të cilat sipas ligjit nuk është e mundur, pasi mjaft emigrant shqiptar në moshën 70 mbi 70 vjeç kemi pasur raste që vazhdojnë të punojnë pikërisht se nuk ishin arritur të përmbushin atë kuotën e viteve të përcaktuar nga gjizatura italiane. Nëse arrihet kjo, është fare mirë, ata kanë të drejtën pra të dalin në të fitojnë një pension të një shteti italian për të cilën ata janë pra kontribuojnë për vitesh pa në këtë ekonomi. Është një gjë mjaft interesante në intervistën në atë përgjigjen që zonja Nikola dha për Radio Televizionin Ora Euronews, fakti se ajo tha se kjo marrëveshje pra do të hyjë në fuqi për emigrantët shqiptar që kanë fituar pra që janë në shtetas italian, dhe kjo është një pikë e cila e mjaftë rëndësishme dhe që zbardhë një farë mënyre një nga pikat e marrëveshjes. Pra, të drejtën e njohjes së viteve të punës do ta marrin ata emigrant shqiptarë të cilët kanë marrë dhe shtetësinë italiane. Alba, në fakt kush e shoqëronte kryetaren e kuvendit Lindita Nikolle në delegacionin në Itali? Ajo ka qenë shoqëruar nga deputetja socialiste Ermonela Felaj dhe nga deputeti i Partisë Demokratike Agron Gjekmarkaj. Dhe dje kanë zhvilluar një takim me një shoqatë dëmirësie shqiptare këtu në Rom, të cilët kanë si synim hapin një shkollë të re shqipe, të cilën kemi përsëri edhe me kronikë gjatë ditës së djeshme, ndërsa sot kanë zhvilluar me takimet institucionale me parlamentin italian, jo vetëm pra me dy krerët e parlamentit, dy dhomave të parlamentit, por edhe me homologët e tyre deputetë të antarë të grupeve komisioneve të ndryshme të parlamentit italian. Ndërkohë, Alba, do të kalojmë nga kjo temë në një tjetër temë, fakt që unë e përmenda në nisjet e intervistës, bëhet fjalë për një tragjedi, nëse mund të quajmë kështu një ngjarje të datës 28 shkurt, në Mosgaboj të mbytyes së një varke me emigrant e cila shkaktoi 62 viktima. Ndërkohë, autoritetet italiane i kanë gjetur fajtorët dhe arsyet, shkaqet e kësaj tragjedie? Në fakt, kjo është tema e ditës, diskutohet për jashtë ditë tragjike, deri më sot, vazhdon të diskutohet si në parlament, pasi ka pasur një interpelancë ministrit të brendshëm. Fatkesish, numri i viktimave ka arritur në 72, pra janë 72 trupa të rekuperuar nga brigjet e Krotonës. 72, po. 82 dhe me styre 28 janë minorenë, pra janë fëmijë. Ndërkohë janë 80 të mbijetuar dhe vazhdojnë kërkime për rreth 30 trupat të tjerë të cilët ende nuk janë gjetur. Pra është vërtet një tragjedi, mjaft një nga më të mëdha që ka regjistruar gjatë viteve të fundit Italia dhe fakti se ka ndodhur 3-4 metra nga brigjet italiane. Ka ndodhur në një natë ku deti ishte vërtet mjaft me dallgë dhe ka bërë të pamundur shpëtimin nga roja bregdetare italiane. Polemika që ngrihen në Itali kanë kërkuar deri dorëheqjen e ministrit të brendshëm italian Fiatozi, pikërisht për këtë përgjegjësi se nuk ka ndërhyrë në kohë për të shpëtuar barkun me migrant. Për sot është arrestuar një nga skafistët në Austri, ai kishte mundur, kishte tentuar dhe ishte larguar nga toka italiane drejt Austrisë, është arrestuar në Austri. Tre skafistë të tjerë janë arrestuar më mëngjesin kur gdhiu pas dritës së tragjedisë, ndërsa një skafist tjetër rezulton të jetë mbytur. Kanë qenë pikërisht të mbijetuarit, të cilët kanë ndihmuar forcat e rendit, ja thonë pra se kush ishin ata skafistët të cilët kishin organizuar gjithçka. Në këtë tragjedi, ajo që të bën impresion është fakti se ishte aktivizuar një lloj instrumenti elektronik për të mos kaptuar asnjë lloj telefonate, asnjë lloj telefoni celular, pikërisht se skafistët përpiqeshin të mos kapeshin nga roja bregdetare italiane, pra dhe emigrantët të mos kishin asnjë lloj kontakti me familjarët e tyre apo me ata që i prisnin në tokën italiane. Polemika e ditës sotme është fakti se
72 trupat të viktimave dhe mes të cilëve 28 të minorenë vazhdojnë të qëndrojnë në pallatin e sportit të qytetit të Krotones dhe sot ka dalë vendimi se është e pamundur të vazhdojnë të qëndrojnë aty dhe do të kryhet varrimi i tyre në një varrezë muslimane në qytetin e Bolonjës. Dhe sot ka pasur një protestë të fuqishme përballë këtij pallati sportit, janë të gjitha familjarët e atyre që janë mundur të identifikohen pra si persona të mbytur trupat e tyre, të cilët e kanë quajtur të pa dinjitoze që familjarët e tyre të udhtojnë nga Krotone në nga jugu Italisë, të shkon drejt Bolonjës në Emilia Romagna për të kryer një varrim të tillë. Ata pretendonin që shteti italian menjëherë të bënte transferimin e trupave të tyre pra në vendet e origjinës. Por edhe kush ishin vendet e origjinës që ishin nisur këta emigrant, Alba? Jan për shembull një numër i madh i tyre janë nga Afganistani dhe kanë motivi i justifikimit të autoriteteve italiane duke shprehur se procedura e riadhësimit të trupave të personave të mbetur viktimë të tragjedi drejt Afganistanit që konsiderohet një vend lufte, procedura administratike, burokratike mes shteteve është mjaft e komplikuar dhe kërkon kohë. Prandaj ata kanë kërkuar që të kryhet varrimi në një varrezë muslimane në qytetin e Bolonjës, derisa të kemi një aktivizim edhe të merret një okay për të dërguar trupat pra në vendet e tyre të origjinës. Dhe këtu shteti italian ka deklaruar se do të jetë ai i cili do të mbulojë shpenzimet financiare ekonomike pra për familjarët për transportimin e trupave. Ndërkohë Alba pra flitet për shkaqjet e aksidentit, domethënë shkaqjet e mbytjes kanë qenë aksidentale, natyrore dhe jo të qëllimshme. Apo mbetet për të zbuluar? Sigurisht. Ministri i Brendshëm italian është vënë në akuzë nga opozita e parlamentit, nga opozita e forcave politike për faktin se nuk kanë qenë aq të menjëhershëm për të ndihmuar evituar tragjedinë. Ndërkohë në këtë lloj operacioni shpëtimi, i cili në fakt përfundoi me tragjedi, ka ndërhyrë dhe operacioni Frontex pra i patrullës europiane, e cila monitoron të gjitha brigjet europiane, në këtë rast brigjet italiane. Kanë qenë ata një avion i Frontex i cili ka sinjalizuar Romën për faktin se një anije me shumë emigrant ndodhet në brigjet e Krotones në vështirësi. Nga Frontex ka ardhur përgjigje se ky avion i tyre ka mundur të patrulloj edhe të mbajnë në vëzhgim anijen me emigrant derisa kanë pasur karburant dhe më pas janë rikthyer në bazën e tyre. Ndërkohë përgjësia i binte të rojës bregjetare italiane, e cila nga ana e saj është shprehur se ka tentuar disa herë të hyjë dhe të futet në det pra dhe të nisë operacionin shpëtimit, por ka qenë deti me mbi 7 ballë dallgë i cili ka ndaluar këtë operacion shpëtimi. Fakti se barka nga dallgët e mëdha dhe nga numri i lartë i personave që mendohet të jenë rreth 200 është përmbysur duke zënë nën vete mjaft minorenë, mjaft gra dhe mjaft pra, ose disa kemi arritur në 72 viktima plus 30 të tjerë të cilët vazhdojnë të jenë në kërkim. Fakti është se si opozita, ashtu dhe qeveria vetë tyre nga një ran, qeveria justifikohet se e konsideron një fatkesi natyrore dhe një vepër kriminale nga ana e skafistëve duke bërë të çuar një tragjedi të tillë dhe në vdekje më 10 emigrant, nga ana tjetër opozita e cila konsideron me akuza të forta qeverinë si një qeveri e djathtë që gjithmonë ka pasur një qëndrim anti, siç thon ato, emigracionit ilegal. Pra këtu debati është vërtet mjaft i lartë dhe të shohim se cila do të jenë masat apo hapat e mëtejshme që do të kryer opozita se çka ajo që ka kërkuar është dorëheqja e ministrit të Brendshëm. Alba, në fakt, tu dohet të ndalesha pak edhe unë, cili ka qenë qëndrimi i politikave të kryeministres së re Gjorgja Meloni? Në fakt, ka patur një qëndrim kundër emigrantëve në Mosgaboj sa i përket artikulimit që ka bërë edhe në fushatën elektorale para se të fiton dhe zjedhet. Në fakt, ajo ka qenë gjithmonë koherente, sikur ka qenë opozitë gjatë qeverisës Draghi, sikur në fushatën elektorale edhe 25 qatorë dhe më pas tashmë që ka marrë pushtetin. A gjithmonë ka deklaruar se është pro një emigracioni të kontroluar, pro një emigracioni që i siguron emigrantëve që vinë punësim pra letë regullë qëndrimi dhe është kundur emigracionit ilegal. Ajo është kundur duke i konsideruar skafistët si kriminal pra njerës të cilët trafikojnë qëndjet njerëzore vëtëm për të fituar para duke i quar dhe në tragjedi të tila.
kërkesa e Melone që vazhdon të bëj ditë pas dite është që mos të jetë vetëm Italia rruga porta e hyrjes emigrantëve që vijnë nga Afrika për në Europë, por të jenë kuotat e shpëndarës e migrantëve të shkojnë pra dhe në vendet e tjera të bashkimit evropian. Politikat të cilat prej vitesh i dëgjojmë, por asnjëherë nuk kanë hyrë në zbatim nga ana e bashkimit evropian. Kërkon një përgjegjësi pra jo vetëm të Italisë, e cila e ka të pamundur të përballojë një fluks të tillë. Padyshim, nuk harrohen dhe deklaratat e Matteo Salvini, i cili dikur ka qenë dhe ministri i brendshëm që shumë herë ka pasur tone mjaft të forta kundër emigracionit, dhe të gjitha këto bëjnë ato siç e quajmë ne supën e politikave, debateve të brendshme italiane, por unë me ato që shikoj, Gjorgja Meloni vazhdon të jetë mjaft koherente në atë çka ka pasur qëndrim si para se të ishte kryeministre. Si tani Gjorgja zgjedhur. Po, pa Alba, në fund të intervistës do doja pak të flisim edhe për 8 marsin, dita ndërkombëtare e gruas. Në fakt, si ndjehet dhe perceptohet në Itali, pasi në Shqipëri kjo është parë gjithmonë si ditë feste? Në fakt, në Itali është një ditë proteste, është një ditë greve e përgjithshme, ku nuk funksionojnë as metrot, as autobuzat, as trenat. Kemi një greve përgjithshme në nivel kombëtar, e cila do të vazhdojë deri në ora 17:00 në orën 5 mbasdite. Sheshet të paktën këtu në Rom janë mbushur me organizata dhe shoqata grashtë, të cilat në format mënyra të tyre protestojnë me sloganet pikërisht për të tërhequr vëmendjen me atë çka po ndodh me fenomenet problematike që ka shoqëria italiane, por dhe shoqëria moderne sot, si që janë raset e feminicidios, për shembull sot kanë dalë mjaft statistika që janë rreth 20-25 gra të viktima brënda nga dhuna në familje, pra brënda familjes nga të afrumit e të tjerë. Por Italia feston edhe mendoj këtë 8 mars e gjenë edhe me një rezultat pozitiv, pasi Italia për herë të parë ka një kryeministre femër, që Gjorgja Meloni, për herë të parë ka një lider të një opozite, një partije të fuqishme, se është partia demokratika, që është Elish Lajnë. Italia ka zjedhë për herë të parë në krye të gjykatës kushtetuese një grua, dhe kjo është një tjetër në rekord pozitiv për historikun e politikës, drejtësisë, reformës institucioneve italiane. Pra, nga këtë kuptim, Italia ka zgjedhur gratë jo vetëm për të qenë kuota roza që shpesh i shohim të shiten si të tilla, por ka zgjedhur gratë të cilat janë të afta në punën atë që ka kryer. E tregoi Gjorgja Meloni, e cila është një grua që e fitoi dhe e meritoi të jetë lider e Partisë Fratelli d'Italia, e tillë është Elish Lajnë, një vajzë mjaft e re e cila fitoi mjaft binqëm kundër një me vot të zgjedhësve kundër një konkurrenti mashkull, dhe siç u zgjodh prap nga edhe së fundi pra një grua në krye të gjykatës kushtetuese. Alba, pyetja e fundit është si janë shifrat në fakt të dhunës në familje, dhunës ndaj grave, vrasjeve në shtetin fqinjë të Italisë? Janë problematike ato? Janë absolutisht problematike, mjaft prekupuese, madje thuese në çdo 11 orë, çdo 11 ditë është një grua që mbetet viktimë nga dhuna në familje. Shifrat janë prej 2-3 viteve që shënohen mjaft negative për Italinë. Kjo shumë herë brenda grave viktima ka dhe gra nga komunitete të ndryshme emigrantësh. Unë konsultova shifrat e sotme. Fatmirësisht në ato listën e viktimave deri sot nuk kemi një grua shqiptare viktim, por në vitet e shkuara kemi pasur dhe gra viktima, dhunë të familjes, viktima nga bashkëshorti, nga partneri, apo nga njerëz të afërt të familjes, të cilët nuk kanë pranuar zgjedhjet e tyre si sociale, si zgjedhjet e tyre në zgjedhjet e intimitetit të partnerit e të jetës së tyre. Pra, vazhdojmë të regjistrojmë shifra jo të mira, negative, dhe gjë që e konfirmojnë dhe protestat me të cilat janë mbushur rrugët e Romës. Alba, unë falenderoj për gjithë raportimin. Faleminderit ju.